dy grupi me të Partinë Demokratike këtë gjë e kanë të qartë, që duke qenë të përçarë japin fitoren Edi Ramës. Kjo do të thotë që janë që të dyja përgjegjëse. Pa diskutim. Janë që të dyja fajtore. Si Sali Berisha ashtu dhe Keleda Libeaj. Pa diskutim, pa. Pastaj se për çfarë luan njëra palë, për çfarë luan pala tjetër, vetet për tu analizuar, po fajtore, po diskutim që janë të dyja palë. Tani, po. Nëse Sali Berisha i ka bërë të gjitha përpjekjet për tu bashkuar me palën tjetër dhe është pala tjetër e cila nuk ka patur interesin që të bashkohet, sepse do të dali pra me siglën e vetë, me siglën e PD-s, të marri aq përqindje sa do marri, pastaj për të menduar për një të ardhme, për zgjedhjet e përgjithshme, kjo mbetet për tu parë, se ndoshta tani edhe me zor bashkimi nuk është të